Rreth orës 9 të mbrëmjes së datës 4 maj, Safet Hasani, një peshkatar nga Dara Gjati në Shkodër, tregon se në mënyrë rastësore u gjet përballë një trupi në ujë. I shokuar nga ajo pamje, ai u lut Zotit që kufoma e vajzës 9-vjeçare të ishte një kukull. Peshkatari tregon se njoftoi policinë dhe pasi dërgoi me varkën e tij në Dajç, u konfirmua se trupi i pajet i përket një prej tre fëmijëve që u vetëmbytën bashkë me nënën e tyre, Alma Arazi. Kam kanë të gjithë peshk, dhe të unjit të i vi një dje ma poshtë, me po, ishte edhe tërë, më desh me nesh drejten në telefonit për me pasi më shëndesh të helika, me po, bani me dyshu edhe në fund, një qa pun i meter e pak ujë. Më do ka kukull, njëri, po për momentin më shukohaj fije që më shkaj mende për njëri. Mi e po mora policinë, telefon, policia erdhen, fill, edhe i ka marrë i to, kam shku të veni edhe poshtë. Ma që policët e qunën për pjetë, atëherë kështë ato që ishte njëri. Njëherë për momentin më shukohaj se dyshimit i kisha, o njëri, gjithmonë thoshë i shalla së është njëri që të vjen keq. Adin, po, më ndaj më shkaj me ende direkt, është marrë policinë që ishte diqa si se kishe një gjuha në lajme, as i gjua për para, që a mëtë kush, as a mëtë kush. Prej tre ditë është peshkatari, një njohës i mirë i Lumit Buna dhe asaj zone, i ka erdhur në ndim forcave të policisë dhe polumbarve të Reneas, bashkë me banor të tjerë për gjetjen e trupave të tjerë të familjes Arazi, nënës dhe dy fëmijëve, që po ashtu, dyshohen se janë vetëmbytur. Shpesh, nuk asë gjuri shpesh, jam punë të anditën. Po dalë edhe për peshkë. Dvjen keqë burë që? Normal si dvjen keqë e kena fmi vetë. Rastiron. Unë nga morë ndim, e vazhdojti të vinë ndim. Ata janë bolë për kërkimet. Po të shkëra borë, njerë gjenë edhe në. E pështia është, të rreni nuk është sa është shumë në favorë, po. E pështia është, pra momentin është e pështia. Po është do gjatë të bëhatë. Grupet vazhdojnë, kërkimet vazhdojnë. Policia shtetit është e angazhume, policia kufitore, është do gjatë, po, edhe në banorët. Me ata, me ashtë mundësi sa kena, dhe barkat tona. Peshkatari dhe banorët e tjerë të zonës do të vijojnë që të jenë të mobilizuar për të ndihmuar policinë në këtë operacion të vështirë për gjetjen e tre trupave të tjerë të pajetë që dyshohet se janë vetëmbytur. Ndërkohë, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile i ka bërë një kërkesë zyrtare forcave të armatosura që të bashkohen për të dhënë ndihmën e tyre në operacionin e policisë. Më mohët që trupi i ty në Alan nuk ka dalë në sipërfaqe dhe këto bëjnë edhe vështirë, domethënë, aksionin për gjetjen e këtyre viktimave. Polumbart normalisht që po bëjnë punën e vetë, sasia ujit është jashtëzakonisht e madhe, e cila vështërson gjetjen e trupave. Kërkimet për gjetjen e trupave po vijojnë në mënyrë intensive në Lumindrin dhe Bun. Mbrëmjen e së dielës ka patur shkarkime nga hidrocentrali Vau të Dejës, gjë e cila ka turbulluar ujin, duke bërë më të vështirë gjetjen e tre kufomave të tjera. 31 vjeçari, Erdgy Sarazi, është vënë në pranga nga policia, pasi dyshohet të ketë nxitur vetflimin e antarëve të familjes si pasojë dhunës u ushtruar ndaj tyre. Nga dëshmitë e dhëna në komisariat, mësohet se gruaja me fëmijët, ditën që është dukur, kishte pirë kafe me kunatën, nusen e vëllait të Erdgysit, por janë ndarë, pa ngritur asnjë dyshim për vendimin fatal. Gjithashtu, thuhet se reja kishte mësuar së fundmi se bashkëshorti e tradhtonte me një grua tjetër, gjë që mund ta ketë çuar atë deri në vetflim.